إلا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله ان الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك Për salavatu rabbi wa salamuhu alaih wa ala alihi wa ashabih wa men tëbiahum bi ihsanin ila jomiddin thumma emma ba'd Allahu në gjallë vala falë dhe vetëm për e ti ndim dhe falë e kërkojmë ndërsa lavdata dhe bekimet Allahut qofshin qofshim i Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam mbi të dërguarin ton të fundit mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar Lazar, kemi filluar që nga xhumaja e kaluar të trajtojmë një temë të cilën e ka trajtuar Kurani përmes disa ajeteve. Fjala është për njeriu e mirë, të dashur tek Zoti xhallahu ala dhe të ngritur tek ai. Njeriu i dobishëm, njeriu i cili i duhet gjithmonë kësaj bote. Andaj kemi përmendur atje kur kemi filluar të flasim për këtë temë se Allahu xhallahu ala askan në Kur'an nuk e ka lavdruar për asgjë tjetër. As për shkak të gjuhës së tij, as për shkak të ngjyrës së tij këtu më radh, por në qoftë se dikush është lavdruar në Kur'an, është lavdruar pikërisht për shkak të cilësive dhe veprave të tij. Ande Allahu Gjelle Ola ka filluar trajtimin e kësa i dhe prezentimin e këti njëri u të mirë Me njëri u një cili gjatë ditës e ti, gjatë komunikimin me njerëzit, gjatë përzirjes me njerëzit, gjatë kontaktit me ta Aja është modest, aja është i ruajtur, është i urt, nuk është mendje madhë, nuk është nga të rëstarë nuk është njëri cili bën trazira dhe pren dhe shkatron raporte mes njerëzve, është i kujdes E pas kësaj, Allah u gjellë uala vazhdan me cilësine radhës duke thënë, u ledhine i e bitu në li rabbihim su gjeden vë kijama. Cilësine radhës e këture njerëzve të urtë, e të matur, e të mirë, e modest, e të dobishëm, e të fritëshëm për të tjerët, cilësine radhës është se kras regullimit të raporteve me njerëzit Këta i kanë të regulluara edhe raportet me Allahun Gjalla Gjallahu Andaj, o ledhina je bitu në li rabbihim Su gjeden vë kjama të cilet Pa u hamendur, pa ezitim Gjatë ditës dhe natës I qëndrojnë Allahu Gjalla Gjallahu Të përullur në seqde Ma dje i qëndrojnë Allahu Gjalla Gjallahu Dhe në këmbë Allahu Gjalla Gjallahu adhurojnë ati i përullen dhe vetëm ati i përkushtohen. Shikani të ndëruar lezër në qëfar njëre të mrekulueshme, Kurani në i regulon në raportet tona me të gjithë ata që neve në lidhë dhe shka. Anda islami nuk është fejtë cilë në mësën që ti mi mirë me Allahun, por jo mirë me njerëzit dhe e kondër ta. Nuk është fejtë cilë në mësën që ti mi të sjaqëm të edukuar me njerëzit, por të kemi raportet jo të regull ta me Zotin Gjellë Gjellë Hru. Andë njëri i mirë, si pas përshkrimit kuranor, është a i cili i ka pun mirë me njerëzit, në atë kuptim është i edukuar, është i sjelëshëm, i moralëshëm, është i urtë, i matur dhe modest, i dobeshëm dhe i fritëshëm për ta, në raport me njerëzit dhe kriesit në përgjësi, ndërsa gjithashtu, është i kujdeshëm për raportet me Allah në gjelë gjelali hu. Dhe sa ma te për plëcojme në këto dy rafshte, aqme të plëtjemi, Sa më të e primit përkryer në këto dy dimenzionet dhe raporte, aq më të mirë jemi. Dhe sa më të mangët në këto dy raporte, aq më të mangët në formim si njerëz jemi. Kështu islami e prezenton njëri unë e formuar dhe njëri unë e mirë. Gjithashtu të ndërrua lazër, Allah u gjallewalja në prezentoj se këj njëri është i dobeshëm për të tjerët, por pa dyshim se të jesh i dobeshëm, të jesh modest, të jesh durimtar, të jesh i sjellshëm nuk është punë e lehtë gjithmonë. Nga se jo gjithmonë ki të bësh me njerëz që të mirë kuptojnë. Jo gjithmonë edukata kthehet me edukat. Jo gjithmonë e mira kthehet me të mirë. Ka njerëz të cilët shpërfillen, ka njerëz që mund të provokojnë, ka njerëz që janë mos mirënjohës ndaj mirësive të tua. E ku e ka besimtari fuqinë e tij ku e merë motivin që të vazhdo edhe më tutet t'i mirë, për kunder sileve të njerëzve të tjerë, pikrisht këtu është ajeti. Allahu Gjallewala a thotë se fuqia e besimtarit, motivi i ti për të qeni sjallë shumë i edukuar dhe i mirë, motivi i ti që e bënd të jetë i dobeshën për njerëzit është pikrisht, adurimin dhe Allahu Gjallewala a thotë. Andaj të ndërullazër në bas të prezentimit kuranorë, Njëri ju sa ma fetarë, njeri u i devat shumë, aqë më i dobeshëm për njerëzit, aqë më të sigur njerëzit për e ti, aqë më i mirë për shoqrinë dhe për vendin. Kështu Kurani e prezentanë, Andaj nuk kemi nevoj të friksojmë nga dëvëshmëria askujt, e as nga fetarizimi njerëzve, nga se në qovë se është kuptu drejt feja dhe është kuptu drejt dëvëshmëria, kjo njeri do të shtohet në bëmirësin e ti, do të ashtën frit dhenjën e ti, dhen vendit dhe dhen shoqërisë e ti. Pra ndaj, pejgamberi sallallahu a.s. të ndërru e lezër, gjatë tërë ditës e ti ishtë i angazhuar me njerëzit, e dini shumë mirë se sa ishte i dobishëm. Kusht do që kishte probleme e drejtojt e kaj, për që fa dhe problemi? Kishte probleme të brendshme, të jashtme, madje dje balava edhe me intrigat të ndryshme dhe tendenca të lojlajshme për ta destabilizu shtetin e ti dhe për ta destabilizu misionin e ti e kështu më radhë. Lodhe gjatë tërë ditës në shërbim të njerëzve, në shërbim të sëmigrës, lodhe gjatë tërë ditës në luftimin e të keqës dhe dukurive negative, ndërsa natën, kur këthejë në shtëpin e ti qëfar bënte, natën falej, natën i qëndrën të laot në këmpë, nga se kështu ishte fuqia e ti, prej këtu aja mërë të fuqin dhe motivin për të vazhduar ditën e nesër me, me të njëjtin elan, me të njëjtën me të njëjtën fuqi dhe energji për të vazhduar më tutje po ndryshe. Njëri i cili nuk është i lidhur me Zotin xhallahu lodhet. Vështirë ka gjithmonë të jetë i mirë. Vështirë ka që gjithmonë të jetë i përmbajtur. Prandaj ajo që e mban njeriu të përmbajtur e të ruajtur dhe gjithmonë të të bëshëm është ajo që e thot Allahu xhallahu ala këtë ajet. E thot se e bën të përmbajtur devotshmëria, lidhe me Allahun të barek e vëtala. Plot nga djetarët të ndërru lëzër, rrinin kohë të gjatë duke përmendur Allahun gjëllë e duke bëdhë dhikër, duke lezuar Kur'an, dhe një ditë u pëtën për këtë traditë të tyre, u pëtën për këtë përkushtim në adhurim, qëfarë thanë. Për gjigje e tyre ishte se kë është ushqimi im, kë është ushqimi im, në qovë se nuk e marë këtë ushqim, dëpsohem, une bëjmë i ligë. Nuk kam mundësi pastaj të balavacohem me sprova dhe svitet e jetës. Nuk mund të jemë frytë nuk mund të jemë i dobeshëm. Andaj kjo është porosi e qartë, se sa më të përkushtuar ndaj Allahu që jemi, sa më të dhe vëtë që jemi, aqë më të mirë, do të jemi për familjen tonë, për fëqinsin tonë, për shoqrin tonë, për vendin tonë, për njerëzit tonë në përgjësi. Në qovë se i cili, fatke cishë ndodhë që, të jetë nga ata që pretendon se është besimtar i drejtë, por është i rrezikshëm, është i dëmshëm për të tjerët, u bën shert të tjerëve. Ta dini me këtë citat kuranor se njerëzit të tillë nuk kanë të bëjnë asgjë me devotshmërinë. Ata nuk e kanë kuptuar drejt mesazhin kuranor për njerin një e mirë, nga se njeriu i mirë i devotshëm fetar adhurues ndaj Allahut xhallahu ala është ai i cili është edhe i dobishëm dhe i sigurt për të tjerët. Mirë për të nërua lezër Këta njerëz Me gjithë këtë arritur Të sukses shumë në raport me njerëzit Të sukses shumë në raport me Allahun Gjallewala Të organizuar mirë si duhet gjatë ditës dhe natës Ata nuk jetu njetë kaosi, kaotike Ata e dinë si duhet kaluar ditën Ata e dinë si duhet kaluar natën Me gjithë këtë organizim Me gjithë këtë sukses Prapë janë të përullu nda i Zotë Gjellewala, nuk janë të përshin nga vetë nuk thonë ne jemi të matë miret, ne jemi matë devatshmet, ne jemi kështu e kështu e me radhë, absolutisht. Ande Allah Gjellewala vazhdan me e radhës duke thënë, o ledhina je kulu srif anna adhabe gjehennem, inna adhabe ha kanët, garama. Ata të cilë thonë, o Zotë i jonë, shikane të ndryo lëzërë, me gjithë këtë adhurim, me gjithë këtë përkushtim, me gjithë këtë mund dhe përpjekje prapë se prapë, kërkojnë nga Allah që Zotit i ruan nga e keqja, kërkojnë nga Allah që Zotit i ruan nga zjarë i gjenimit, e asë njerë nuk thonë përshka këtë ndonjë namazë që e bëjnë, apo përshka këtë ndonjë sadakaj që e japin, apo përshka këtë ndonjë të mire të përgjismë që e bëjnë, që farë dhe do qoftë ajo, Asë njerë nuk thon se ne në gjenet jemi Ne nuk edhim kush është në gjenet E asë nuk gjykojmë për ndoken që është në gjenem Nga se si gjykimi për këtë është e ka lau gjëllë u ala, por ne edhim se qëfar vepra në shpijen të këtë shpërblimi a laut, dhe ne edhim nga qëfar duhet të ruhemi që mos të përflimi nga dënimi a laut. Andaj bëj mirë, jemi të sjelëshëm, jemi adhruës të a laut gjëllë gjëllë u, por prapë se prapë, nuk jemi të vetëknaqën me vetën tonë, nuk nga ka plan vetë pëlqimi, nuk nga ka plan syfacia, nuk lavdërohemi, por prapë, Nga Allah u kërkojmë që ajtë në e përna tona Dhe nga ajtë kërkojmë që ajtë në ruan nga zjarë i gjëhnimet Kjo është një riu i mirë Kështu ajtë funksionon, Kështu ajtë silët Kështu i ka bindë të brendshme Dhe kështu i ka pastaj edhe veprat e jashtme Allah u gjallë uale në bëftë të do bëshëm Dhe në ashtoftë Allah u dëvëshmërin që ajtë është i knaqër me te Jo dëvëshmërin si përfacore dhe atë që � dhe Zot na ruaj nga hidrimi i ti tij në këtë dunjë, nga dënimet e ndryshme në këtë botë dhe Allahu na ruaj nga zjarri i xhehenimit. Kërkoni falje nga Allahu, nga sallallahu shfalës dhe është mëshirues. E kulu qouli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa afdalus salati wa temmu teslim Ala khairi khalqi Allahi ajma'in Nabiyina Muhammedin Wa ala alihi wa ashabi Wa men tabi'ahum bi ihsan Ila yomidin Të ndërrua lazer Në dy fjallë për mbledhje Këture cilësive që falem për to Që ta kemi të qartë Që ta kemi med vërtetet të kristalizuar Se si Allah e prezentan Një rab që aje danë dhe gjithmonë në Kur'an do të gjeni se pretendimet e njerëzve se janë të mirë, pretendimet e njerëzve se Allahu i don, gjithmonë Zoti xhallahu ala këto pretendime i ka vendosur në provë. Në qofë se i të mirë, bëjë një këtë pra. Në qofë se jenit dobishëm, i një të dobeshëm, atër vëpërë një këtë. Në qofë se do një me aritë dashurinë Allahut, atër e bëjë një këtë e kështu më radhë. Andë jetë e kësaj botë është provë Allahu Gjallewala thotë në Kurën, Allahu që ka krijuar edhe vdekjen edhe jetën për çfarë arsye? Që tju sprovon se kush nga ju është më vepër mirë. Andaj jeta e kësaj bote është një ميدan ku vazhdimisht në situata të ndryshme, në rrethana të lloj-llojshme, laj vazhdimisht në stacione të shumta të, të kësaj bote ne sprovohemi a jemi vepër mirë. Prandaj Besimtari i drejt duhet gjithmonë në çdo stacion, përballë çdo sprove, përballë çdo begatie dhe mirësie dhe gjithmonë ta jap provimin e dur se ai është njëri i mirë, është i dobishëm. Ju jo ta japim për shembull provimin se jemi të mirë në xhami, por të dështojmë pasaj në rrugë. Ju jo ta japim provimin se jemi të mirë në rrugë, por të dështojmë në familje e kështu me radhë. Gjithçka në këtë botë është sprovë. Andaj përballë çdo sprove duhet jemi të mirë, ta kaloj me sukses këtë sprov të jetës së kësaj bote, pikërisht në bazë të këtyre mësimeve dhe udhëzimeve që Zoti xhallahu ala na i përmend në Kur'an. Ata që janë modest, janë të porulur, janë të dobishëm, por fuqinë për këtë modestie e marrin nga adhurimi ndaj Allah xhallahu ala, ata janë fetar, janë të përkushtuar ndaj Zotit, janë besimtar të drejtë, andaj besimi i drejtë në Allahun i ka mësuar që të jenë të mirë, Dhe besimin e Allah i kam suar që t'jen të sukses shumë në të gjitha sprovat e kësaj bote, në të gjitha mejdanë dhe fushët e kësaj dunjaja, dhe prapë se prapë me gjithë këtë sukses, ata nuk lavdrohen, ata nuk janë mendjem dhej, ata nuk i kap vetë pëlqimi, por mbi të gjitha ata prapë e lutin Allah me sinceritet të plot, me përkushtim maksimal, Allah e lutin që Allahu të apronë në veprat e tyne, që Allahu t'i t'iknaqër me ta, dhe që Allahu të ruan nga zjarë i gjëhnimit, nga sa ta e din, se sa dhe që bëjnë nga veprat e mira, nuk mund të shpaguajnë mirësit e Allah nda i tyre, e lëre më të ndijen vetën meritor për shpërblimin e Allah o gjëllë Andaj gjdo kur që shpëtan të ndërru e ka shpëtuar si pasoj e rahmetit e Allah otë, Por gjithë sësi, se be për këtë shkaktar për këtë shpëtim, jenë vepërt e gjdo kujtë për i Allah unë auzot në rrugën e drejt dhe Allah unë a të dobeshëm dhe të mirë dhe të frëtshëm për raportet tona me Zotin fillemeshët e pasaj edhe për të tjeret duke filluar nga vetja jonë, familja jonë, Shoqëria, vendi dhe njerëzimin përgjësi nga se këto ishë mësime dhe përësit e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Inallahe vë wa melaike ato ju salluna ala nëbi, ja e ju heledhin e amenu sallu aleyhi wasallimu të slima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله